Valbona Mema shfaqet sërish dhe ka këtë koment për banorët e Big Brother VIP Albania. Këngëtarja Valbona Mema la ditën e djeshme shtëpinë e Big Brother VIP Albania për shkak të një problemi shëndetësor të motrës së saj. Sot këngëtarja ka bërë një reagim dhe kësaj herë ka diçka për të thënë për banorët. Faleminderit, ishte eksperiencë shumë e bukur mbi të gjitha të kaloja së bashku me ju. Do më mungoni, shkruan Bona në Instagram. Mbetet për të parë në vijim nëse këngëtarja do të dalë së shpejti në media për të folur rreth kësaj eksperiencë të saj në Big Brother VIP Albania.